الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلنرحم الله عز وجل بيوس أجسيس بميوس شروس سندوس ديتنا جكيمة لوسم الله عز وجل نوزي نروب تدريت نروب نعطيلة شيء بغاتي متميرا ولوسم الله عز وجل نمروي نروي prej atyre të cilët zgjodhen rrugën e gabuar, tërhasin hidrimin dhe i vetit dhe humben vetën. Besojmë dhe dëshmojmë se Allahu është një, i pa fillim dhe pa mbarim, ndëgjon dhe shiqon dhe nuk ka sen që i ngjan atij. Allahu Azza wa Jalla në librin e tij thotë: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سد مندهم كبتهم شديم من أرض جثم جنبربة وأشتو ذا بروفيت هدرغوار تفهم محمد صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل نتغنى نكت آيات القرآن والكتب وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Se pejgamberin e fundit, Muhammedin a.s. nuk e kemi dërgu për diçka tjetër, përveç se mëshirë për mbar njerëzimin. Dhe kur flasim për dërgumin e fundit, Muhammedin s.a.s., shohim se pejgambert e tjerë, kur Allahu na tregoi në librin e tij, çdo herë thotë se këtë pejgamber e kemi dërgu të ky popull. Kje fjala për Nuhin a.s. thët inna ërsëna Nuhan ila qawmihi an andhir qawmeke, thët ne dërgum Nuhin a.s. të poplive, po ashtu Musën a.s. të bëni Israel, dhe kështu zdo për nga mërë të poplive. Mirë po, kur flet për Muhammed a.s. thët ne dërgum këtë të mëshirë për mbar njerëzimin, jo të popullit vetë, por për mbar njerëzimin. Do të thetë pa i dallu popullit. Dhe tash në kohën e Muhammed a.s. njerëz patin dëshirë, edhe atë të cilët nuk ishin besimtarë ende në kohën e tij, jo vetëm prej arabëve, po edhe prej në atë kohë që jetonin bashkë me ta dhe prej jahudive, kishin dëshirë shumë prej tyre me kuptu me të vërtetë se Muhamedi është pejgamber, apo është në ndonjë që paraqitet ato këto si gënjeshtarë, duke mos qenë pejgamber. Tregohet se në kohën e Muhamedit a.s. një nga jahudit, i cili është quaj Zejd ibn Sa'ne, prej udhëhecave të fesë së jahudive, të regon të se pata dëshirë, pasi që kom lezu librat në të vratë, se prej cilësive të pejgamberve, është që çdo pejgamber që ka ardhë, asë një prej tyre nuk ka punu për interes dhe vetë, që të pasurohet, apo të jetë në një lojtë trimi, apo të thetë jom një fuqeshëm, kom ushtri, apo të njajshme, mirë për qëllimi ti ka qenë me përhot dinin Allahot, edhe në qovë se ajnë në shmohet, gjuhet, ndjebet, persekutohet, apo ndoshtë edhe dikush e hynë me fjallë, gjuhë me fjallë, prapë se prapë, ata kanë pasë për qëllim që tjetë fjallë Allahot aja që të dominoj, rrugë Allahot dhe jo aj që të thëtë unë jam kush jam. Dhe kë person që të regu me herët jahudiju, i cili ka qenë udhëhec i fesë së vetë, të regon të se pata dëshirë me u binë se me të vërtet Muhamedi, i cili ndëgjojmë se është orë pejgamber, pata dëshirë me vërtetu vetë se me të vërtet është pejgamber, apo çfarë është puna e tij. Dhe me qenë se çdo profet nuk ka për qëllim që ta ngrit vetën, por qëllimi ti është punoj për dinin Allahut, atëherë thash dan rrugë shok dhe me një mënyrë, ndoshta me vjen rasti
edhe mund vetë ta vërtetoj se çfarë është ky kam paraqet, ka na afron, ka na vjen neve se me të vërtetë është pejgamber apo çfarë është. Dhe ne e dim se dikush prej në vendin tonë, gjithku tjetër e shohim se kur dikush paraqet diçka, bie fjala e imami, paraqet punën si imam në xhami, apo dikush bën një punë tjetër fizike, apo çfarë do të thotë ajo, ne përveç se kemi borxh detyrën me kry, për atë që paguhemi, kemi borxh edhe për atë që na është besu një detyrë. Nuk është më t'i këtu në televizionin e Anglisë, e kompo një rast njerë, një punëtorë punon të një restorant, dhe rrugës e për cilë punon një restorantit me këshyru se qëfar punë e përbën. Rrugës prej kjellit, që përbën të dilive që i thëjmë në këtu, rrugës e gjumë prej kjellit një letër, edhe kur këthejet i thetë ti du është një arbu për punë. Pse? Dhe të ke gjumë letërën prej kjellit. Po pse dhe të më sta gjumë letërën? Dhe ta nuk ishte prët letra, nuk ishte pas të ti në rrugë. Dhe të po, kur ti po përfarësan firmen e restoranit të në kërë shkru në firma jam. Edhe nuk për zënë që kërë jam firma, emë i restoranit të më dogë në sytë njerëzve se punëtori ti nga shifë sa i pasilë që më është në rrugë. Po e gjumë i letër në rrugë një fjallë. Dhe ne kërë përfaqësojmë gjamin, imam, mejzin, apo gjemat i fjallë nuk është, kur hitin gjamin, dije se i duke përfaqësu diçka që nuk duhet me ranë sy të tjerëve për ndo një gjest jo të jeshëm. Nga një herë ne shohëm, kemi ndëgju, unë nuk kom ba, po kemi ndëgju se dhe imamin në Kosovë apo një tjetër shkan imam edhe ka fit në gjepër. Para me ndërë. Dhe ne kur ndëgjojmë qëto, ne qka mund t'i thojmë atina? Ne mund t'i thojmë sa i ka tërzënt, edhe jo imam. Por, emanetin kër e mërë detyren, jo të me ditë se kini të përfaqësu diqka. Është logike me pas gjamia se kualitet, sepse gjithë njëri e hemi tërë. Por jo i momi me lujtë rolin e tarzonë. Do të me ditë se cili atë emanetin prej Zotit që kini momi. Dhe për nga mirë, ali se do në këthejmë në temë tashne, kër e murë këtë emanet, edhe dikush kër e ka rëndu me ndonjë fjallë, me ndonjë sildje, a e nuk ka të regu trimni, se i kam shokë ofër me e tash, edhe mërë në këtë lindë me njerë se sa pësijë dhe të keqë. Edhe me të regu i fort, i fuqeshëm edhe të rimni. Mirë po, misioni, qëlimi ti nga ishte që njerëzve t'ju paracet kurëci, sepse Allah o tha në një në ti, o me e sërnake illa rahmet e lillë alemin, ne e dërgum këtë dhe të mëshirë për mbar njerëzimin. Dhe jo të tem për mbar njerëzimin, jo të fort. Sepse Allah kishte mujtë, mi dërgum në një fuqi, edhe rafshiti njerëz, kush del përpara. Mësi bët dy fjallë me të, si të denë një qakë një qëpatë, edhe Allah me andë një pëqi, ose me armë, ose një qëka të njëshme, por jo, e dimi kur Allah, kur i dërgumë një Allah, Maria Zeram, shkaj në shpelë, edhe më shëfë me Abu Bekrin, qarë pëqi i dhe Allah, që mësë të avrejnë armisht që ndoqenë më rapa, i dhe një mërejsht marimongës, që nuk është pëqi, fizike të qka modhe, për t'ju tregon atyre që po e ndjekin se ju i një ignorant. Dhe Allah nuk përdor forcë kundër juve, sepse ju jeni tablet shumë për balë Allah. Dhe ju nuk meriton që Allah me përdor forcë për juve, por Allah dhe dashtë me përdor një mjetë jeshtë, si për mrejxha e marimongës, që në njërë që ata të mashtrohen dhe të thojnë se si kur t'ishte hi mrenda për në shpil i dërgumi Allah me Abu Bekrin, kjo kishte mu prish. Dhe Allahu dashti nga të regon edhe neve dhe atyre që vindenjë një fundit se Allahu nuk përdor për edhe për pabesimtarët edhe për besimtarët që ndjekë në rrugën e gabuar ndë një fuqi se unë jom kam këtë fuqi por ndë në shirë deri në momentin që ne të pëndohë dhe theshtë se këtë jahodiju ku dashti me di se me të vërtetë Muhammedi është për nga ndërë apo qëfar është ka punon dashti me gjithë momentin që ta din se me të vërtit kë është për nga mbërë apo jo. Dhe delë në rrugë dhe e pret dërgumin Allah kur të kalon që qënë se mi qëfar ku punan ajë, me konë porrejnë. Dhe pa pritë mas delë për nga mbërë a.s. për i gjamis me Alin radi Allahën. Dhe afrohet kë, mirë për nuk ndërhyjnë në bisedë, porrejnë në distansë
shqyqon se qëfar po silë tash a për tina. Pa brit mas, vjen një person prej një fshatit. Që këta i kanë thonë për pora dhe të sot ju thonë njerëzët fshatit bedewi. Dhe afrohet të pingamir a.s. dhe i thëtë dojë dërgu mja dhe. Prej që me kemësu, me keuzu në dinin e Allahot, prej që me mësove islamin, edhe shkova në fshatin tim atje, i mësova fshatarë gjithë, edhe ju thash atyre, pranoj me islamin, se Allah ka me qu të mira, ka me qu shi, bereqet, të mira të papundshme. Dhe me ndëgju në fshatarë gjithë, mirë po, oj dërgu mja Allah, që 2 vjetë, endë nuk kemi po ndë një sukses në fshatin tonë. Pra, varfria është veç edhe me madhe, skonja, nuk kemi bereqet e kështu me radhë. Dhe, unë në gjëmë të fjallë, pia hëdiu, për shesë si diqka nuk ka shku në regullë puna. Dhe afrohet edhe ma shumë, që qënë se në të vërtet për nga mberit si për shka puna, po ka sukses me këtë fejë që i ka orë për Zotit, apo nuk po ka sukses. Mirë, po këtë që po e në gjëmë, për shesë se nuk ka po sukses. Dhe ta shkipe dhe ju, i shatari dhe, oj dhe bu një Allah, kështu të ne në shatin tonë që 2 vjetë nuk ka rezultatit mira, edhe pse në bovesin tarë. Dhe për nga mire, e sëllom nga këtëni, e qëfar ti po të në tash për me e? Ne kur bohë misat, musliman, me njerë të kujnë e gjuhë më ngryja, i pasu kjo, hajtë e me dhonë zë qatë, hajtë e ndihë mojë këtë varë, në kështu me njerë, me ngryja me mërzit njerën. Ose është i pasur, me njerë të gjuhë më ngryja. Leje pak një dhe të forcohet një manu me ti. Se është i dhëpë, që si gjumi mi bryje me këto, ndështë ta mërë të më lërgu. Dhe të i dhërgu një Allah, po kam pri, sepse ja u premdova shumë mira, pa ato që nuk erdhen, dhe po kam pri, nësë po përën të apë atë në atë mëzbesimin e vjetër që kanë qenë. Dhe më ka hi priga dhe ndështë atë të më ndjekë dhe nga fshatë, mu dhe të më përzujnë, hej do të më qesim për jashtë. Dhe do të përën besimin e vjetër, kështu që po drejtohëm, a keni do një pasioni që e keni të vungë, besimtarë, zeqatë që kanë dhonë, apo të nxajshme, në mënyrë që të shkatë të ndihmoj s'pak u pak që të apërcoj një imonin e vetë. Për nga mirë, a.s. i drejtohë të Aris Radiolarë në mund dhe i thëtë a kemi të shkatë një pasionis, njërë që t'i dhëmë t'i fshatari, t'i përgëzëm fshatarë të tje me penjë që kanë vranu, a liu thëtë nuk kemi thëtë asë gjithë nga pasionisë. Dhe tash me shpërcu rastin, këj jahodim që për në gjënë, fëtë afrohet edhe pëse nuk ishte endë në besim, endë se kishte pranu fenë islami, dhe o Muhammed, dhe a me lejon që unë nga pasunia jem, ka pas me veti një, su këtë me thonë atash një kese, mbushne me monedat të asoj kohë, dhe a ma mundësën, dhe të mu, unë të tjerë këto pare që i kanë pas të moneda ti fshatari dhe këtë që le të ndihman fshatarëve atje me kush që ti nga shokët e tu më marrë këtë shpërblim me hurme. Dikush ka pas të shokët nga me hurme shumë edhe thet, në kompenzim në kësaj thet, më të bojmë këtë marveshje. Dhe për nga me Aleksandar duke mos punë kojë thet po me njerë. Ja jepa të moneda dhe i thet ati fshatarit për nga me Aleksandar dhe të meri shko shpërndajave, shpërndajave, dhe mësja shpërndaj, kështu mi ishti në rrenë, hajdi me marë të cili ka njëtash. Dhe të përshqyqo, aji cili është ma i vahë, kur epi ma shumë, aji cili është ma i fort, epi ma pak. Do të vetë, tash, kjo jahudi bën një marveshje me dërgumin Allah. Një marveshje, një muj. Mrenja një, dhe në fund muj, dhe të une nuk e du kompenzimin e kjyre monedave. Dhe tash, pret momentin këj jogë me qëllim që të fiton asë punë, por me qëllim të atestën në dërgumin Allah se me të vërtet është për nga mërë, apo është me qëllim punën dhe një punë për qëllim dhe vetën personal, apo për hirë të Allah. Dhe endë pa ardhë koha, e cilën e këshin caktu se për mja vonë shpërdimin të ashtë urmeve, dhe jahudiju pratë në rrugë dhe e takën dërgumin Allah me Ebu Bekrin, Omerin dhe Alin, radi Allah. Dhe tash, kë dënë me testu, qëfar njërë? Jo me mirësi, por si dhe pak si arrogant, njërë që të qëtë, se me të vërtet, kjo është
pejgamber. Nëse është pejgamber, u kam lexuar se këta sillen mirë, çu çdo që sillesh ti me ta. Edhe nëse e gjum me fjalë, e hyn në shon, prap ai ka mos sill mirë me ty. Edhe del para tyre, vet nëse është pejgamber, ky nuk do t'i lënë as shokët e tij me ndërhy, po më kërcënua apo me më avon ndonjë të keqe. Dhe i del përpara, dhe jo vetëm aq, po e pa për tesha që ta pas veshur, për fyti që i thëjnë ne, dhe njërë të vrasht i thët, o Muhammed, duke mës e përmenë se i dërgumi Allah, se endë nuk e ka pranu islamin, dhe bolë unë gopa për i fjallëve të uarë. Edhe mësoha, ju gjithë jeni kështu, nuk e mboni prëntimin që e apri. Qëfar marveshe pa thëmë ne, e për nga mirë a.s. nuk i thët se marvesha ashtë endë dhe dritit, nuk ka orë koha me t'i dhona të hurë me qemi marvesh. Mirë po, ndërhyn Omeri radiallahu. Dhe me njëherë ai ka qenë prej atyre që nuk ka mund me bërë përdorim, edhe i thëtë, o, i dërgumë me Allahat me atë leje, se do t'ja hek kokën ti jahudije si posilët, ka të shkesh me dërgumë me Allahat. Dhe për nga mërë a.s. i thëtë, qëtësov, Omeri, qëtësov se unë me këtë kem një marveshë. Dhe nuk i tregon se marveshë ende nuk është orë momenti që duhet kryet, por e mbonë si një të mëshef që mos t'a lëndon jahudin. Dhe jo të tjere, por Omerit i drejtohet Muhammed a.s. dhe kemi një marveshje që duhet me adhonë ka që punë me tina. Dhe merre, edhe shkoje e atje ku ka qenë vendi hurmeve, dhe plus kësaj që kemi marveshje me adhonë bje fjalla ka që hurme, me adhonë edhe një vetë, si të thojmë një tash një 10 kg ma shumë. Për çka të këtë dhonë një ma shumë tina? Dhe vetëm për atë që ti ndërhyjnë shumë shpejt edhe e frigove të. Të ka orë me një arsye, edhe se para kohë për ti e frigove. Dhe shkoj e epja atë që ja kemi bërq, po e epja dhe vetë ma shumë në mënyrë që ta përëndërojnë për atë që ti e frigove. Dhe shkoj në vendin Pia Odia dhe Omeri, në atë vend ku ka qenë grumbullimi hurmeve, dhe pikë e shkon Omeri, që në Muhammed a.s. thashtë këllim është ardhë, është dërgu më shirë për bua njëzimin. Dhe dërgonë Omeri në mënyrë që ajtë mësën, se ajko është maj vrashtë, ma pasovër të kënjerëzë. Dhe ne duhet mua ta njerëzë që jënë pasovër, mundohemi të judhojmë tërbije, edukatë, moral që qëtësohem. Dhe jo turtin, turtin veç e rëndonë dhe ma shumë. Dhe të Omeri të shkothet, jo po bebrit, asalis, po Omeri të shkothet ti epja dhe dhe ma shumë për atë që ti e frigove. Dhe ku shkojnë atje mrenda, ja e po mirë atë që ja kishin bërq, dhe ja e vetë kilograma shumë. Po thomi kilograma, po me mos që kanë mos në atë kohë, ka qenë ndosha ndryshë, në sigurit. Dhe tash që odia i thëtë o mirë, pëse thëtë më mjatë ma shumë, thëtë kështu thëtë me ordërëj ndërgumë ja Allah. Me tha për atë që unë ndërhyjnë na shumë shpejt, edhe kërkova nga ndërgumi Allahët që ty me sulmu apo me ta hitë kokën në atë përshkak se ti usilë shumë kesë me ndërgumi Allahët dhe me detyroj i ndërgumi Allahët që si shpërblim të asaj sile që po në ndajteje me të dhonë edhe ma shumë. Edhe me njëherë e merë pia o dhja o merën për dorën edhe të lekët shumë të hurme në këtë vend atë nuk du me marë. Me njëherë të të bindë në atë moment se me dhe vërtet, këtë gjest nuk mundet me vonë një përsoni thjeshtë. Këtë eja të shkojnë prapë të i dërgumi Allah. Dhe posa shkojnë të i dërgumi Allah, edhe Omeri dhe Jahudiu, i drejtohet me njëherë me fjallën Jahudia Muhammedi sallallahu alaihi sallam i thërë, Eshhedu en la ilaha illallah, o en meke Muhammedu Rasulullah. Në atë moment të pranojnë islamin dhe thet atë pasuni që atë marvesh që një posë të tjetë për muslimon prej sotit unë nuk e du dhe ka fi moment unë njëmë besin thonë. Shohëm në këtë rast, edhe në shumë rast të tjera, shumë njerë se kanë pranu islami, vetë jo pëse kanë qenë shumë dishëm, por nga sielja e fuqishme, morakshme e tërgumit të Allah. Dhe thetë vetëm me sielje arriti Muhammed a.s. njerës të uzën me rrugën Allah. Ta pranon islamën. Dhe ne nuk mund të kemë asim moralit të fuqishëm, asim besimit të fuqishëm, si që kanë pasë për nga mërë
edhe pejgamberi humbë mamë dhe selam, po duhet mundohemi që ta ndjehum këtë rrugë, sillni mirë me njerëz, në mënyrë që posa të hynë në islam, mos të rëndojmë ata, por t'ju dhojmë spaku mbështetje në besimin e ty që ata ta forcojnë imanin, e ndoshta dikur, ata kur të forcojnë imanin e tyre, pa dyshim se të të bëhen vëllezër fuqishëm të dinit të Allahut në neve dhe të ta ndihmojnë islamin, dhe të ndihmojnë edhe musliman. Por jo, ende pa u forcu, ende pa i mirë, ne t'i rëndojmë, t'i rëndojmë. Na vje keq ta përmendim këtu, por kemë raste ku njerëz thonë, ose hyjnë në islam, nuk po gjejnë njerëz të cilët po më afrojnë shumë, nuk po gjejnë sjellje të mira ndaj tyre dhe nga njerëz po shkëmbejnë nga fena prapë ku kesh. Dhe ne jemi përgjegjës për ata njerëz të cilët hyjnë në islam, t'i afrojmë sa më shumë që ata të forcohen, sepse ne e dimë se Allah është ai i cili udhëzon, jo ne, por ne jemi përgjegjës se si po sillni me ta para se të hyjnë në islam, edhe pasi të hyjnë në islam. Lutim Allahun azza wa jall, na i falë mëkatet tona, na udhëzon në rrugë të drejtë. Lutim Allahun azza wa jall që të na bën prej atyre që e shtojnë dashurinë mes vetë vetëm për hir të Allahut azza wa jall. Pejgamberi alayhis salam thotë: "Kullu ibnu adam li khata, khairu li khata in tawwabun." Çdo njeri, çdo vir i Ademit alayhis salam është prej gabimtarëve. Po më një gabimtar është ai i cili pendohet. Prandaj pendohemi Allahun falë mëkatet. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.